Klubi Rotariani Tetovës në bashkëpunim me klubet rotariane të Kosovës ka ndihmuar shkollën fillore 25 maj në Hasanbeg të Shkupit. Me këtë rast shkollës 25 maj nga Hasanbegu i është dhuruar një donacion me pajisje të ndryshme shkollore, si banka, karike, tabela e tjerë, të cilat janë paraparë për nxënësit parashkollor të kësaj shkolle. Ky donacion modest i është mundësuar në bashkëpunim me klubet rotariane si Motra të Kosovës. Besoj se do të kontribuojë sadopak në përmirësimin e kushteve të kësaj shkolle, deklaroi për televizionin Koha Argjendi Meri, kryetari i klubit rotarian të Tetovës. Patëm knatësin, dhe me thënë, disa ne antarët e klubit rotarian të Tetovës, të shohëm transformimin që është bërë këtë klasave parashkollore të shkollës 25 maj, nga ndihma e përbashkët që është bërë nga klubi rotarian të Tetovës bashku me klubet si Motra nga Kosova. Pra, nga një gjendje mirushme si që ishin, dhe me thënë, këto klasa, ne sot kemi arritur t'i pajisim me banka të reja, me karike, me tabela, dhe me thënë, si mbas gjitha standardeve të cilët kërkohen edhe nga Ministri e Arsimit. Besoj që kjo do kontribuoj në një në kushte më të mira, dhe me thënë, për arsim për këto nxënës parashkollor, dhe ju uroj që t'i gëzojnë. Drejtori i shkollës 25 maj të Hasanbegut, Fadil Murtezani, krahas mirënjohjes dhe falënderimeve që shprehi për klubin rotarian të Tetovës dhe klubeve rotariane të Republikës së Kosovës, për këtë donacion theksoi se ky është një donacion i duhur në kohën e duhur. I falemderoj për zemërsisht për këtë donacion, sepse është donacion i duhur, donacion në momentin që është dashur nxënësve të shkollës tonë, veçanërisht për ciklin e ulë që bëhet fjalë për një mosh që 5-6 vjeçare, që janë filloristët e parë dhe sot ishtë një knajtësi kur në mëngjes i prurri firma ndërmarja që e ka parë të i bjerë këto, ishin të shifshif thmi sa të gëzushëm ishin, si cili shi që kjo bankën karikën e vetë, me të vërtet ishin të lumtur, edhe njerë i falemderoj klubit rotari që me të vërtet për këtë donacion që e ka bërë për shkollon tonë. Klubi Rotariani Tetovës qysh në ditët e para pas vërshimeve që ndodhen në lagjen Hasanbeg të Shkupit ka ndihmuar rajonet e përmbytura nga vërshimet si me punë vullnetare të antarëve të klubit rotarian, po ashtu edhe me një donacion modest ku janë shpërndar vegla pune për pastrimin e bodrumeve dhe oboreve të shtëpive që pasuan nga vërshimet. Përndryshe, klubi Rotariani Tetovës është themeluar në prill të këtij viti, në të cilin janë antarësuar personalitete eminente nga Tetova.